Mjeku shqiptar në Gjermani, këtu marë 8.000 euro pag, paguhe më shumë se guvernatori në vendin tim. Gjermania mbetet destinacioni kryesor i mjekve dhe infermierve nga Shqipëria pasi njohja e diplomës dhe specializimeve është lehtësisht e mundur. Përse largohen mjekët dhe infermierët nga Shqipëria, një pyetje që merr përgjigje nga vetata që lan pas gjithçka për të shërbyer në një vend tjetër europian si Gjermania, e që sipas tyre u kthen dinjitetin bluzave të bardha. Nuk ka pasur vende pune, ka pasur vende të kufizuara në specializim. E treta, e cila është edhe më rëndësishmja, mbështetja ekonomike. Shprehet Elton Gjoka, mjek kardiolog. Elton Gjoka, mjek kardiolog i cili prej 10 vitesh ushtron profesionin në Gjermani, ka treguar se çfarë gjeti atje. Ashtu si ai edhe 70% e mjekëve dhe infermierëve thonë se Gjermania është varka e shpëtimit për ta. Është i vetmi vend që ka bërë ligje për shtetin shqiptar. Aktualisht nuk ka asnjë shtet tjetër në BE ku shqiptarët mund të ushtrojnë zanatin e tyre. Cili do qoftë ky? Një mjek specializant në Gjermani merr mbi 8.000 euro rog, një rog më e madhe se e guvernatorit të Shqipërisë, shprehet ai. Por a do të kthej sërish në Shqipëri? Kur flitet për rikthim, Shqipëria duhet të reflektoj, por tashmë Shqipëria po ecën mbrapa, është shprehur ai. Gjermania mbetet destinacioni kryesor i mjekëve dhe infermierëve nga Shqipëria, pasi njohja e diplomës dhe specializimeve është lehtësisht e mundur, e ndërsa për shumë prej tyre sigurohet një jetë më e mirë në Shqipëri, po krijohet një ndek i madh. Në një sistem shëndetësor që prej vitesh ka mangësi të mëdha si për ata që shërbejnë, por edhe ashtu për shërbimin ndaj pacientëve, që sa vjerë ndohet edhe më shumë.